Nuk e di tash, komandant. Unë e Fizën dhe Hasan Kungji jena në shërbimin tuaj. Më na dho planin për sot. Policët e mi të dashur, kam një hall shumë të madh. Kam informacione që do ta vizitoj Kosovën një kryemafioz botnor. Shko, komandant, me leje, a ka mundësi se jena në pozitën gatitu mu qetësu? A, po, qetësonëm. E, siç isha duke thënë, një kryemafioz botnor që nuk ka mujtë me nxonë as Interpoli, as CIA e Amerikës. E ky është Hugo Sanchez Velasquez Munoz Abdullahos. A majtë men emrin? Po. Hugo Sanchez Velasquez Munoz Abdullahos. Që ky është? Shë, komandant, pse Abdullahos? Po flitet që baba i tij, kur ka shku në Kolumbi atje, pas ka qenë shqiptar prej këtuit edhe u martu me një kolumbiane atje edhe pas kanë bo qët Hugo Sanchez Abdullahos që e ka përzi krejt botën edhe s'ka polic në botë që e nxen. E shë, komandant, e na me zonë shka thuti? Po s'jeni ju që e nxeni, bre, ton këtë mafioz. Veç pak, shë, komandant. Fizë, Hasan, shka thuti me na i rrit ka 800 a mujna me zonë atë farë? E nxojna, veç me na i rrit rrogat, valla. A pa i thush? 100% e nxojna. Ama na tani duhet mi groh. Po, pa problem. 100% kemi nxojna. Shë, komandant, a ka mundësi me na i bo ka 800 ti atë farë mistrecin e ki këtu si në fërtere? Ka 800 e keni pi qati momentit që ma bini qato, po s'keni shans me nxonë. S'kem shans me nxonë? Rrit na i ti rrogat ka 800, pasha Kuranin, mos e paf qatë farë Velasquez më njo qato qatë farë asi, që të që qafën. Edhe unë besën pe jo jap që ka 800 keni me pas, veç a e nxini qatë njeri që o të e lyp krejt bota. Atja fillojmë një herë, s'ka? Shkoni nxini! Gatitu! Merre rastin komandën. Sirë dhe shë, komandant. Gatitu! Rroba kthëm! Para, hec! Tani tyre. Shë, komandant, shka thuti me na i bon ka 1000, a dini shkon kështu ta mën, a di. Nuk bën, ka 800 u morëm vesh. Je po edhe mi një është i të. Jashtë! Sirë dhe shë, komandant. Se pleva, ne jashtë, mirë, faleminderit. Shë, komandant, kërkoj folje dura me, me lejen tuj, a ka mundësi me nxirr dorën? O nxirr edhe dorën edhe hec, jashtë! Sirda, gatitu, dora jashtë! Cimo, Cimo, objekti u nis ka ti, objekti u nis ka ti. Kunq, e mora vesh. Kunq, e mora vesh. Ju nga tjeta, turist? Si? E kojt, ko larg, ha? Kolumbia, Kolumbia. Ha, ku kej venit atu, a, pa, ju pore detektiv këtu. Ju e di me material, me rigips, tip 400, krëf në dalin që? A, ju pore keni, hajde, këtu. Punos, punos, me njerëzus paros. Hajde. E, na, me njerëzus? Me njerëz, me njerëz. A, ti me njerëz i ke fitu, krampos, qyre krampos. E, u ti, po bre ka dole, që hajde një pak bre, hajde, por zotin, o poshtë Kuranin. Fiza jenë ven, Fiza jenë ven. Ha. Objekti po vje ka ti, objekti po vje ka ti. E kuptova, shok shef. E din ti si mas planit ku du të me que. Po, mirë. E çoj te veni sipas planit. Marova. Oh, mister, thank you. You're welcome. Macchiatos? Duos. Hasan! Bëtit! Tit! Bëtit! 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 Ja, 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 ja. Shpurdh Batihova. Batihova. Mos shpurdhos! Dalaveros? Detyros. E, a, tradhtios, ha? Madje, Ej! Kosovës, pavarësios, qështu ruhos, atdheos. A më rëvesh? E tashti? Që që? Oho! Gentilos, ha? Si, caballeros, caballeros. Kavaleros? Fiz. Kjo lulë që? Ky ma dha. Ky, këtë dhe, ha? Kavaleros? Si, si, si. Kavaleros? Hey, lulos. E, oh, kuku. Edhe lulat e kemi me prashaka, si me asi pecive. Puh! Lulos, lulos. Si, si, lulos. Ha? Puh! E tashti, Iz, Hasan, peqojna te komandanti. Hajde. Komandanti, ka me pas punë edhe me ty, po edhe me neve, se na, faleminderit për tije. Kape. Hajde, kape Fiz, kape. Ja. Ashtu, hajde. Ashtu pro. Jose. Vamos! Hajde, shpejt, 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 shpejt. Hajde, Qesha komandant e prënëm ata terroristin ndërkombëtar Interpol dhe këtë bota që lypke. Bash qatë krye mafiozin që pe lyp Interpoli, Hugo Sanchez, qysh e pat emrin, që ato e keni nxona? Po, Mos e keni marrë gabimisht, vetë edhe një herë njërin shikojnë. E, pasion tani. Tu, Hugo Sanchez, Velasquez, Munoz, Abdullahos. Si. Si, po dhe po. Që ky krye mafiozi që su në kanë zonë Interpoli, e kanë zonë policët e mi. Pa. Po është e mundur, po ju kokri për mjë pullë, pullë, bre. Ja, fiz, ja, ja, ja. Sho komandant, rezoluta 1144 nuk e parasheh e prori me pull punëtorin. Më fal. Policos, tutos, pshuros. Ja, o, tjerë. He, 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 kush? Ja, pshurës, ja. Hajde, Hasan. Hajde, s'ka gole, s'ka gole, hajde, hajde, s'ka gole, hajde. E, tutos, e, semering, lamendos, lëshuos. Pse bra, sa nuk pshure? Mshtoj bre, mshtoj bre, u tuta. Po bashkëtarëve na more ftyrën dhe se. Po që ta është krisi? Me krisi dhe krisi dhe. Hajde! Sho komandant, shka me botër, shka me vepru tash? E, të thras, ministrin. E, zoti ministër, komandanti policisë këtu, e kemi nxënë krye mafiozin, unë edhe policët e mi, krye mafiozin të botës, që për lypin Interpoli e sun e kanë nxënë, na e kemi nxënë, këtë qysh e pat emrin që? Hugo Sanchez Velasquez Munoz Abdullahos. E, qëto, Abdullahos, e kemi nxënë, e, çka me bo me to? Edhe, e, ju kom premtu policëve që kom ju rrit 800 euro rrogën. Kjo është punë shumë e madhe. A, faleminderit, faleminderit. Po. Miru pafshin, zoti ministër. Me një herë në qeli, me një herë në qeli, ka 900 euro ministri rrogën juve. Ta pas... Mafiozi. Në qeli, ja? Në qeli me një herë. Gati, ta! Gati, tos! Shok komandant, me lenë tuj, pra po të rriqta peqej, këtë farë stravillën, këtë farë mizerjen, t'ju falenderu këti. Edhe unë mirë me pos që si, se mos me pos që si, si kështë pos rrogat e reja, ha? Ma të mirë. Ani komandantit sa ja kanë. Ama, i shpejt. Ty ta ka rrit dy fish, ha? Ja, pak ma shumë mund. Ha, s'ka bërë. Gati, tu! Mbrapa ktheu! Mbrapa ktheus! Përpara!